Pyetja e parë ime drejtuar për ju është: a keni ngrënë mëngjes? Se unë po ju ofroj mëngjesin e spitalit të Lushnjës, pacientëve. Ky është mëngjesi që hahet nga pacientët e spitalit të Lushnjës. Dhe nga auditimi që keni bërë ju, ministria juaj, në punë nuk është kuzhiniere, por është infermiere. E keni këtu, e keni lënë ju me shkrim. Në kuzhinë, thotë, punon infermierja si kuzhiniere. Çfarë do të bëjë ajo, do të presë një fetë bukë, t'ia mbushim kos? Edhe, o burra, të hanë njerëzit, si të marrin vitamina! Një kjo në dorë. E keni tre zonja të grupit të auditimit, është ky Jorgji Qeramixhi, Zogulla Koto, Sonila Rreshka. Thonë prej disa vitesh u verifikuan ambientet e spitalit Lushnjë, nga ku rezultoi se lavanderia, magazina qendrore dhe kuzhina ishin në kushte të këqija, muret me lagështi, me myk dhe të pamirëmbajtura, kushtet e ruajtjes së mallrave në magazinë, kushtet e gatimit dhe kushtet e lavanderisë ishin të papërshtatshme, duke rritur riskun e shkaktimit të infeksioneve dhe dëmtimeve të shëndetit të punonjësve dhe të pacientëve. Tani, këto e fillova me atë tuajën, që e keni lënë me pjesën e juaj, tani po të them, po ju deklaroj timen. Së pari, pse keni zhvendosur godinën e spitalit Lushnjë, pse e keni zhvendosur dhe e latë prej 8 muajsh në një godinë, në një qenefhane, ku është dhe sot, kur edhe nuk zbardhet leja e ndërtimit prej 8 muajsh? Kush e mban këtë përgjegjësi, që të gjithë pacientët e spitalit Lushnjë të rrinë në qenefhane? Kush? E dyta, si jeni me gjeografinë? Kaq të vështirë e keni që të kuptoni që ekzistojnë dhe qytete të tjera përveç Tiranës? Lushnja, për shembull. Po pse nuk vini mbas kaq e kaq, një deputet bërtet, gërthet, kërkon, pse nuk vini bashkë me mua, dorë për dore, të vizitojmë ambientet e spitalit Lushnjë? Pyetje e drejtpërdrejtë nga pacientët dhe nga qytetarët e Lushnjës: çfarë pune bën ministrja e Shëndetësisë, rri në aeroplan apo duhet të shikojë dhe spitalet që ka nën varësinë e saj? Se në avion maksimumi mund të kontrollosh ndihmën e shpejtë. Ka kuti, s'ka kuti, mbaroi hesapi. Se prapë nga ky raporti që thoni ju, janë mbi 100 milionë lekë ilaçe të skaduara në magazinën... E keni kapur ju, jo unë. E dyta, po mirë, te kjo godina që po bëni, që është më e re në kohë, shyqyr që po e bëni, se ka prej 3 vitesh, para se të vije ti kjo, normalisht. Po si ka mundësi që para 3 vitesh këtu u dhanë 300 milion lekë për urgjencën e re, ndër to 75 milion i dha Raiffeisen Bank? Pse u prishën këto? Ku iku ky investim? Kush mban përgjegjësi që në krye të 4 viteve këto u zhveshën prapë muret nga e para? Sepse për procurimin dhe për gjithë për burimet njerëzore i ke këtu ti, prapë, ata i kanë në errësirë, thonë. Ia ke lënë vetë ti atyre, drejtorit. Ore, të bëj pyetje, ça mungon në spitalin e Lushnjës sot? Alkooli, vigoni, edhe këto dorezat, se ka dalë barsaleta atje. I thotë doktoresha infermieres, bjere çik alkoolin, pambukun me alkool. Shikon infermiera, vjen vërdallë, s'ka alkool, o pingat. Po bjere pra shpejt, e lyn me ujë, kush ma ka lënë hapur alkoolin se i ka ikë era. Deri barsaletë është kthyer në spitalin e Lushnjës kjo se s'ka as alkool. Gjo tani ça mungon, se dole këtu, dole këtu dhe the që janë të gjitha. Shumë mirë, e unë po t'i elenkoj. Paracetamol intravenoz për temperaturë të lartë dhe dhimbje. Omeprazol intravenoz, tramadol ampul. Unë kërkoj ndjesë sepse nuk jam mjek, por do t'ju kërkoj ndjesë për këtë diklofenak ampul, buskopan ampul, prometazin ampul, amiodarone ampul, vigonat, surumet ringer, sidomos vigonat në pediatri. Antibiotiku levofloksacin intravenoz, antibiotiku amikacin, antibiotiku ceftriakson intravenoz. Mungojnë. Tani, e dyta, në vitin 2024 keni nxjerrë një urdhër, ose drejtori këtu i përgjithshëm, drejtori i përgjithshëm Jeta Deda ka nxjerrë një urdhër për lirim nga detyra me numër 148, datë 1.7.2024, thotë lirim nga detyra dhe thotë: hiqet nga detyra, atëherë, shkresa numër kaq, për propozim për lirim nga detyra të drejtorit të Shërbimit Spitalor Lushnjë, protokolluar me tonën, nëpërmjet të cilës propozohet lirimi i zotit Roland Ziu nga pozicioni zëvendësdrejtor Ekonomik i këtij institucioni, për shkak të mospërmbushjes me korrektësi dhe në kohë të detyrave funksionale në mënyrë të përsëritur, të cilat kanë krijuar probleme për mirëfunksionimin e institucionit, vonesa në kryerje të procedurave të prokurimit, për mosrealizimin e detyrave të lëna nga inspektimet e mëparshme. 2024-ën ju e hiqni nga puna, 2025-ën e gradoni drejtor. Ore, ju e hoqët se ai nuk blente figonat, 2025-ën e sollët drejtor. Sa erdhi drejtor, ai spostoi të gjithë ambientet, gjithë Lushnja rri në rrumpallë, tani je në dijeni ti që nuk keni asnjë lloj, asnjë lloj ekoje, dhe një eko që kishim ne, mund ta konfirmojë dhe ministri i Financave se ka shkuar e ka inauguruar atje, ka blerë Raiffeisen Bank. Edhe atë të mamografisë e ka blerë, e ka sjellë dhuratë komuniteti islamik. Edhe dy ato që bëjnë EKG-të i ka dhuruar Raiffeisen Bank. Po, po ashtu në maternitet luten gjinekologët e shkretë, luten, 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 mungon kablli që të shikojë dhe se nuk na jep kablli për 1200 euro, syri që bën ekon është prishur dhe nuk funksionon. Prandaj të thashë që na lindi gjithë lushnjarët në Fier, se shyqyr jemi zotësitë tona. Faleminderit! Është me minutazh, ju lutem, do ta merrni përsëri fjalën. Mbaroni, përfundoni fjalinë, ju lutem. Vetëm fjalinë. Pra, zihet urgjenca me maternitetin se nuk kalojnë eko njëri-tjetrit. Nuk punojnë ashensorët dhe vijnë gratë ka deri në kat tretë duke lindur dhe ka lindur për shkallë. Po do të flas dhe pediatri, po mbas 15 minutëshit. Okej. Faleminderit. Në mbështetje të nenit 96 pika 5 të Rregullores, zonja Evis Sala keni fjalën. Mund të jepni shpjegimet tuaja në lidhje me objektin për të cilin është kërkuar interpelanca deri në 20 minuta. I nderuar kryetar, të nderuar deputetë, dua të falënderoj deputetin Korreshi, sepse interpelanca e tij shërben si kujtesë e dobishme se sa e rëndësishme është të flasim me fakte dhe jo me narrativa politike për spitalin e Lushnjës dhe investimet reale që po zhvillohen në mbarë vendin. Qytetarët kanë nevojë për të vërtetën, jo për alarm politik të fabrikuar, sepse ka deputetë që sa shohin një skelë ndërtimi, shpallin katastrofë kombëtare. Ne ndryshe nga folklori i alarmit, zgjedhim punën dhe investimin. Shëndetësia nuk mund të përdoret si skenë për propagandë frike apo për të nxirë çdo investim që bëhet. Kjo vetëm për disa kredite politike të momentit. Më lejoni të informoj qytetarët për të vërtetën e investimit në spitalin e Lushnjës. Spitali Bashkiak Lushnjë mbulon mbi 63.000 banorë dhe funksionon në godina të ndërtuara para viteve 90, të cilat për dekada kanë pasur amortizim të konsiderueshëm infrastrukturor dhe teknik. Kjo nuk është një problematikë e krijuar sot, është një trashëgimi shumëvjeçare që për vite me radhë nuk mori investimet e nevojshme. Pikërisht për këtë arsye, Spitali i Lushnjës është përfshirë në programin kombëtar të investimeve në infrastrukturën spitalore, të financuar nga buxheti i shtetit dhe Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Investimi ka nisur gjatë vitit 2026 dhe punimet kanë filluar zyrtarisht në 4 mars të këtij viti. Fondi i planifikuar për këtë vit është rreth 82 milionë lekë, ndërsa për vitin 2027 janë planifikuar rreth 236 milionë lekë të tjera. Ndërhyrja po realizohet në godinën numër 3 të spitalit, ku funksiononin urgjenca, imazheria, kirurgjia, reanimacioni dhe patologjia. Paralelisht, po kryhen ndërhyrje edhe në ambientet e lidhura me maternitetin dhe shërbimet mbështetëse, me synim këto. përmirësimin e kushteve për nënat, të porsalindurit dhe pacientët në tërësi. Ky nuk është një investim fasadë, nuk është një lyerje muresh për fotografi propagandistike, është një rikonstruksion i plotë infrastrukturor, që përfshin rehabilitimin e ambienteve spitalore, rikonstruksionin e rrjeteve teknike, përmirësimin e kushteve higjieno-sanitare, rritjen e sigurisë teknike dhe modernizimin e kushteve diagnostikuese dhe trajtuese. Natyrisht, një ndërhyrje e këtij niveli sjell përkohësisht vështirësi operative, por pyetja është: çfarë duhet të bënim? Të mos investonim fare, t'i lëmë godinat të degradohen apo të mbyllim shërbimet për qytetarët? Ne kemi zgjedhur rrugën më të vështirë, por më të përgjegjshme: të investojmë duke garantuar vazhdimësinë e shërbimit. Për këtë arsye është miratuar dhe po zbatohet një plan i përkohshëm riorganizimi dhe shërbimet e urgjencës, imazherisë, kirurgjisë dhe repartet e tjera vijojnë aktivitetin e plotë në ambiente të tjera funksionale të spitalit. Ka një dallim të madh mes kritikës konstruktive dhe përpjekjes për të deformuar realitetin. Ne e mirëpresim kritikën, që ndihmon për të përmirësuar sistemin, sigurisht, por nuk mund të pranojmë retorikën që tenton të paraqesë spitalet publike si struktura të braktisura, ndërkohë që aty punohet çdo ditë, investohet çdo ditë dhe trajtohen me mijëra qytetarë. Është e lehtë të bësh opozitë me batuta, më e vështirë është të ndërtosh spitale, të financosh aparatura dhe të mbash sistemin në punë gjatë rikonstruksionit, siç ne po bëjmë sot. E ritheksoj edhe një herë se Spitali i Lushnjës është pjesë e një programi kombëtar investimesh në sistemin shëndetësor publik. Për vitin 2026 kemi parashikuar një total investimesh prej 4,2 miliardë lekë ose 27,5% më shumë krahasuar me planin fillestar të vitit 2025. Aktualisht po vijojnë punimet në spitalet e Beratit, Shkodrës, Fierit, Gjirokastrës dhe Vlorës, në godinën e Spitalit Psikiatrik Elbasan, në godinën backup të Qendrës Kombëtare të Urgjencës Mjekësore në Vlorë, si dhe në shërbimin djegie-plastikë në Qendrën Spitalore Universitare “Nënë Tereza”. Brenda këtij viti pritet të nisë puna për godinën e re të spitalit të Korçës, për rikonstruksionin e urgjencës së spitalit të Durrësit dhe për spitalin e Hasit. Të gjitha faktet që përmenda më sipër janë tregues konkretë se investimet në shëndetësi nuk janë të përqendruara vetëm në Tiranë apo në spitalet universitare. Ato po shtrihen gradualisht në të gjithë territorin, me vizionin e qartë se qytetarët duhet të marrin shërbim dinjitoz, cilësor dhe të sigurt, pavarësisht ku jetojnë. Në këtë kuadër, krahas investimeve infrastrukturore, janë parashikuar fonde për modernizimin e pajisjeve mjekësore, forcimin e kapaciteteve diagnostikuese, përmirësimin e rrjeteve teknike, rinovimin e flotës së ambulancave dhe përmirësimin e kushteve në qendrat shëndetësore dhe në spitalet rajonale dhe bashkiake. Duke qëndruar te spitalet bashkiake, siç është ai i Lushnjës, dua të theksoj se spitali vijon normalisht aktivitetin dhe përballon një volum të konsiderueshëm pune. Krahasuar me ritmin mesatar të aktivitetit gjatë vitit 2025, të dhënat e tremujorit të parë të vitit 2026 tregojnë se janë trajtuar 1727 pacientë të shtruar ose rreth 26% e totalit të vitit 2025, e theksoj, vetëm në tre muajt e parë, duke reflektuar një ritëm të qëndrueshëm të hospitalizimeve. Janë realizuar 86 ndërhyrje kirurgjikale, që përbëjnë rreth 16% të totalit të vitit 2025. Janë përballuar 15 553 urgjenca ose afro 31% e totalit të urgjencave të vitit 2025, çka tregon një rritje me rreth 24% të ritmit të punës në rastet urgjente, duke e krahasuar me të njëjtën mesatare periodike të vitit të kaluar. Janë kryer 14 076 konsulta ambulatore ose 24% e totalit të vitit 2025, duke ruajtur pothuajse të njëjtin nivel aktiviteti me vitin paraardhës. Janë realizuar 39 739 ekzaminime laboratorike, radiologjike dhe endoskopike ose mbi 25% e totalit vjetor. 2025 vetëm për tremujorin e parë të këtij viti, duke reflektuar një trend në rritje të kërkesës për shërbime diagnostikuese. Këto nuk janë shifra të një spitali të braktisur, por të një strukture që funksionon, që mban peshën e shërbimit për qytetarët dhe që stafi i kësaj strukture spitalore meriton mbështetje dhe jo baltosje politike. Spitali i Lushnjës disponon CT scanner, aparate radiografie, mamografi funksionale, aparatura ekografie dhe pajisje të tjera laboratorike e kirurgjikale, ndërkohë që po vijon puna për modernizimin gradual të aparaturave të amortizuara. Gjatë vitit 2026 është vendosur aparati i ri i anestezisë në sallën operatore të obstetrikë-gjinekologjisë, si dhe është realizuar zëvendësimi i aparaturës së ekografisë. Ndërkohë, spitali do të pasurohet me aparat të ri ekografie dhe mamografie. Lidhur me informacionin e kërkuar për rrjetin e oksigjenit, theksoj se në muajin shtator 2025 është realizuar mirëmbajtja e rrjetit dhe panelit të shpërndarjes, ndërsa në muajin shkurt 2026 është kryer kolaudimi dhe mirëmbajtja e sistemeve të mbrojtjes nga zjarri në ambientet teknike. Për sa u përket barnave, dua të jem shumë e qartë: Spitali i Lushnjës e ka menaxhuar situatën në kohë reale dhe pacientët kanë marrë mjekimin e nevojshëm. Furnizimi me barna realizohet përmes kontratave aktive dhe marrëveshjeve kuadër, ndërsa për periudhën 2026-2028 është planifikuar zgjerimi i mëtejshëm i kontratave për medikamentet spitalore. Sa i takon shërbimit të dializës, kërkuar nga deputeti, aktualisht janë 51 pacientë nga Lushnja që marrin shërbim dialize: 34 pacientë në Fier, 12 në Durrës, 3 në QSUT dhe 2 në Berat. Ndërkohë, sipas kuadrit ligjor dhe saktësisht sipas urdhrit të ministres së Shëndetësisë nr. 469, datë 30.8.2010 “Për sigurimin e transportit për të sëmurët që trajtohen me dializë”, i ndryshuar, Spitali i Lushnjës mbulon pagesën e transportit për pacientët e dializës në mbështetje të paketave shëndetësore të miratuara nga FSDKSH-ja, me qëllim garantimin e aksesit të pacientëve në trajtim. Të nderuar qytetarë, ne nuk pretendojmë se çdo problematikë është e zgjidhur. Shëndetësia është një sistem kompleks kudo dhe sfidat ekzistojnë. Por ka një ndryshim të madh mes atyre që përpiqen çdo ditë të zgjidhin problemet dhe atyre që përpiqen çdo ditë t'i përdorin problemet si kapital politik. Spitali i Lushnjës nuk është një strukturë e braktisur, është një strukturë ku po investohet, ku po punohet dhe ku shërbimi vijon për qytetarët. Ky është realiteti. Dhe mbi realitetin duhet të ndërtohet debati publik, jo me ekzagjerime, panik apo deformime të qëllimshme të situatës. Ju faleminderit! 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 Zoti Korreshi, në mbështetje të nenit 96, pika 5, të Rregullores, mund të shpreheni lidhur me përgjigjen e ministres deri në 15 minuta.